Mungesa analizave të tokës është indikator negativ për bujësinë dhe prodhimet e saj. Shumica fermerëve nuk kanë kryer analizë toke për 30 vitesh dhe përpasoj nuk e dinë për bërën e saj se çfarë ka nevojë dhe si të kryet plerimi i saj. Gjithçka kryet vetëm me hamendsim apo në biseda mes fermerëve dhe kjo bën që të mos ketë rendiment apo më keq se ketë përgjegjësinë me strukturën e tokës. Eksperti bujësisë Baki Dervishi thosë se shumica fermerëve nuk e di për bërën e tokës së tij, sa element ushqyes ka nevojë toka dhe bima për të arritur tek rendimenti i duhur, pra nuk përdoren kritere shkencore. Sasia e tepërt apo e mangët e plehrave që përdoren kanë efekte negative tek prodhimi, ndaj duhet hartuar domosdoshmërisht hartimi i bilancës së plehrave që duhen përdorur. Kryerja e analizave kimike të tokës është një nga problemet më kryesore sot në bujqësi. Kanë kaluar rreth 30 vite, fermerët tanë nuk dinë se çfarë elemente shfryrës ka toka. Nuk kryejnë analiza kimike. Është shumë e domosdoshme që ky problem, domethënë, jetë problem mallor se secili fermer të bëjë analizat kimike të tokës e mbi këtë bazë të bëjë bilancën e plerave kimike për çdo kulturë, duke ditur se sa element ushqyes ka toka, sa element ushqyes do mbimë që të marrë atë rendiment që ai cakton. Atëherë është shumë e thjeshtë, diferenca mes tyre është sasia e plerave që fermeri duhet hedhë. Hedhja e plerave me llogari ka të bëjë jo vetëm që garanton prodhimin, por mbi të gjithë garanton dhe një tokë të shëndetshme e të pasur me element ushqyes. Deri tani fermerët tanë kanë vepruar domethënë me një hamendsim në këtë drejtim, duke përdorur plera domethënë pyet njërin, pyet tjetrin, sa i hodhi njëri, sa i hodhi tjetri, nuk janë përdorur kriteret shkencore për plerimin e tokës, por është mbajtur tabu domethënë një sasi e caktuar nga të gjithë. Duke thënë për shembull do hedhim 4 kuintal DAP, 3 kuintal nitrat amoni, 2 kuintal ure e kështu me radh, por pa dije se çfarë efektesh negative apo pozitive i sjellin këta plera në përdorimin e tokës. Përdorimi i sasisë të tepërta të plerave kimike në tokë para herë bën ndotjen e tokës, së dyti ndot zinxhirin ushqimor dhe së treti jo gjithë kjo sasi asimilohet nga bimët. Përkundrazi, kur një element ndodh në sasira të mëdha, pengon të thithë dhe të asimilohet elementi tjetër që ka në tokë. Pra në vend që ne të bëjmë një punë të mira për të shëndetësuar tokën dhe bimën, ne bëjmë punë të këqija dhe jo të dobishme. Është shumë e domosdoshme kryerja e analizave kimike, hartimi i bilancës të plerave dhe plerimi me kritere shkencore i tokës. Këtë problematikë kanë nisur ta trajtojnë në lezhë ata fermerë që tashmë kanë në përdorim sipërfaqe të mëdha toke.